Unë në vitin 2007 jem dënuar me 30 vjet burgim për vrasjen e dy policëve, një policionikut edhe një polici Kosovës. Unë fatkeqësisht kam qenë pjesë e atij grupit, se ka kryer vrasje. Aty kemi qenë 7 veta, pjesëmarrës direkt. Edhe 3 kanë qenë, 2 kanë qenë bazë në edhe 1 ka qenë në bashkim me veturë. Aty kemi marrë pjesë unë, Agron Sulemoni, Florime Jupi, Faik Shashiri, Alban Dizdari, Bedri Krasniqi edhe Bajram Gismari. Bajram Gismari ka qenë në rrugën Poduje Prishtinë, ka qenë disa metra me Faikun, kanë qenë disa metra më mendin. Nëse në rast se vetura e unikut nuk nalet, ai me gjumë me trelaz, kumave. Ndërsa ne kemi qenë afër rrugës kryesore. Informacionin për veturën e unikut, që është ardhur, na ka dhënë Faton Sulemani, i cili ka qenë i detyruar me zhbut rrugën Poduje Prishtinë, në rast se hasni veturën e unikut, me na lëndu. Ne kemi në zonë pritën aty. Qëllimi ka qenë me nal veturën e unikut, edhe me nënçmu, me poshnu policët e unikut, përveç nëse kanë qenë Gjermanë dhe Amerikanë jo. Nëse kanë qenë komësile tjera, qëllimi është konë me i zhvesh, me amorë armatimin, edhe me alon dykun të 300 metra, me dykun me një farë drumë, me një vend strategikun, edhe me alon revolet edhe armatimin më nenaj. Gjatë naljes veturës, ka ndodhur një incident, që grupi ka diskutuar shpeshherë pse ka ndodhur incident, edhe kanë filluar shtonat. Agroni, Florimi, Bedriu, Albani edhe Faiku kanë qenë pajisur me Kalashnikov, AK-47. Unë kam qenë raket hedhës top dori thonë, ndërsa Bedriu ka qenë me tralas. Ky Bajrami ka qenë me tralas. Aty kanë filluar shtonat, kanë shti gjithë, përveç Faikut i cili ka qenë me Bajramin, edhe ka ardhur ndërkohë, masi ka ardhur ka zgjuar ai, jo shumë, po ka zgjuar pak. Për atë ujtë kemi ikë. Bajrami ka ikë vetë malit, Albani me Faikun, në meni e kanë grabit një veturë që ka qenë në kolonë, në Pellvekter, e këna vendos Agronin në Pellvekter edhe kanë ikë për Podujevë. Unë me Bedriun edhe me Florimin kemi marrë një Mercedes edhe kemi ikë. Në 7 prill 2004 një më arrestu. Në qershor, në zgabojmë 7 qershor 2004 është arrestu edhe Florime Jupi, Faik Shashiri dhe Xhavet Kosumi, cilët kanë qenë në Shqipëri. Edhe gradualisht është arrestu komplet grupi që është bërë për 13 vetave. Për 13 veta kemi qenë, do me të liru pa fajshëm, vetëm unë i ndërru. Pse ke mbërë një shtëpër? Po unë, që gjykimit kom nejtë komod, në qenë se unë nuk isha shtinë në policë të Kosovës, apo të mikut që kanë qenë në dy port, nuk kom shti edhe kom nejtë komod. Edhe nëse dënohet, kom nëse dënohet në 70 vjetë, dhejtë, edhe një farmyre kom meritu me morë në 70 vjetë, dhe tjetë, për shkak se më shesnu me disa persona që nuk është doshë më shesnu me ta. Po në fund, fatkeqësisht gjithu liru është në meta. Në gjithmonë nuk kom pas mendimin se nëse dënohet dikush ka më dënu mas pari vrasë syt, edhe mas një kom më dënune. Po në fund ata u liru në meta. Cili ka qenë motivi, pse ke i doash me i nënçmu që nga policë të uniku? Cili ka qenë motivi i rizikën? Pse? Pse motivi pas arsye ku pas? Grupi jonë ka bërë aktivitete kriminale dhe maheret, edhe për aksedate. Grupi ka hub fuqinë politike që ka pas prej trazirëve të Morsit 2004, që atë ky grupi ka organizu. Edhe masi ka hub, se grupi ka pas, e ka morë përsipër me marë në periudhën e Mitrovisës. Bashkë me disa persona tjerë që nuk u du mi përmend me emra tash, e ka pas përkrojnë e politikës, e partive politike, figurave politike. Po kemi dështu. Masi kemi dështu, jemi tërhesh prej rajonit Dukagjinit, kemi zakonisht në Gjakova në Pej, kemi ardhur me qëndrës në Podujevë. Edhe e kemi bo me qëllim që me fitu përkrajnë politike prapë, për personat ndryshëm. Po, ndodhi incidenti edhe tani, Agroni vrahë në sëllëm aty, tjerë dullëm i kondamon, të nëse një arrestuam,
unë u dënova të liru. Edhe ata u liru vetëm për shkak se ishin pjesëmarrës në raste tjera politike që kanë ndodhur në Kosovë. Disa anëtarë të këtij grupi, po thëmë betun 7 persona që i përmenda, kanë qenë pjesëmarrës direkt në vrasjet e pas luftës që kanë ndodhur në rrafshin e Lukaxhinit. Avokati tek i bokshëm atë rrugë pas avokat ka bërë ankesë. Unë personalisht për vetë nuk kem qenë interesuar me bërë ankesë, se nuk e kam besuar. Edhe ku mendoj se është publikuar më mirë me këto zona. Gjithmonë para se me Hamburg kemi pas fjalë se edhe në Sobininburg mas pavarësimit të Kosovës kemi më lirue gjëra ndryshme, për persona ndryshme me fuqi politike në Kosovë. Edhe kom najt, me thonë, qik, nuk kom pas një farë shqetësimi për këtë. Ky avokati ka bërë ankesa, në 2010 është marrët shkolla e dytë në Supreme. Suprema ka vendosur për 2 veprave që i kanë pas pegmarrje dhe vrasje me bashku, që 2 kanë qenë ndarë me 42 vite burgim, kur në bashku i bën kanë me 30 vite. Edhe është bërë ankesa në gjykatën tjetër, është instanca tjetër shkollë, në atë kohë ka qenë në 2 shkollë që ka Supreme, është bërë tjetër, ato ka bëhesh Euleksi, edhe aty nuk ka pas, është me të njëjtë, vendimi i njëjtë kanë bërë. Avokati ka bërë ankesë në Lishmëri, shkollën e Lishmërisë, edhe aty ka me vendimi i njëjtë. Edhe pse ka pas kontradikta në brenda gjykimit, që unë kam bërë një ankesë formale në shkollë dytë, se unë më dënu për anëbotje pa leje, me 16 vjet burg, dënu anëbotje pa leje, ndërsa vrasja ka ndodhur me AK-47, Kalashnikov. Unë Kalashnikov, AK-47 s'kam pas asnjëherë me leje. Edhe nëse po kam vrasur me AK-47, pse më dënu me topdore. Po me topdore më dënu për shkak se edhe prokuroria, edhe gjykata nuk kanë pas prova, edhe në gjykim, edhe në akuzë, nuk ka përshkrim gjendjes faktike pjesëmarrjes time individuale në krim. Pas të tjerë. Ka vesh akuza, po nuk ka prova materiale se shkumbini ke këtu apo këtu. Mu më është zonë njëra dhe lidhje që kam pas policisë Kosovës, kur kam qenë policisë Kosovës, në vend Gjalis, në fshatën Sekeras, gjatë Harratisës, edhe në bazë të asaj, në bazë disa telefonatave që i kam pas, që më përgjuhë, që ne kam diskutuar me disa persona se agroni është në vek në dorën time, që është sot nuk e më haj. Mirë po, roli jem nuk ka qenë si vrasës në atë krim që ka ndodhur. Agroni ka qenë në vetur? Agroni ka qenë pjesë e grupit gjatë sulmit. Po, një polis ka shti ndaj tij. Sa polis ka qenë në vetur? 3 polis dhe 1 përkthyes. 2 polis e mbra, përkthyesi është plagu, edhe përkthyesi është plagu, një polis tjetër ka pështu pa kurrë. Ai ka shti, dikon thuhet se më shumë se një karikaturë. Edhe grupi masanina ka pas lëhatje, ka pas disa nik, disa kamet, ka një fushat e policisë me rrashtu komplet grupin edhe me ata që kemi pas kontakt me telefon. Florimi kom pjesë e grupit që ka gju, Fajku ka qenë pjesë e grupit që ka gju, Bajrami ka qenë pjesë e grupit, po nuk ka gju, edhe në liru, i kom në grup të akuzu, edhe në liru. Jetën Sulemoni ka qenë në bazë, në rrujt bazën, Arben Nezidaj, edhe ka qenë të në rrujt shpinë, kemi qenë në shatën shtetim. Ndaj ty në s'ka pas, ndaj këti Arben s'ka pas akuz, edhe ndaj Fatunit, edhe ndaj Pedris, edhe ndaj Albonit. Dhe tjera ka pas akuzat me liru. Ju liru me ndërhyrje politike, me plot bindje. Ka ndërhyrje, personalisht, testin e Shuku. Për testin e Shukut, po të njëjtën kohë ka ndërhyrje dhe Brend Kelmendi, të Norbert Kosteri, kryetari i trupit gjykus. Edhe i liru edhe kanë po presion, mu liru gjithçysh, për shkak se ka intrigu se mujnë me fol edhe mujnë me qitë urdhërdhënësat për vrasje të tjera që kanë. Në ndërkohë, kam bërë kërkesë për rigjëkim, në mënyrë që rasti jam me zvartë.
më kthy në gjykim një herë. Prokurori speciale ka dhënë mendim pozitiv në gjykatë themelore për më kthy rastin në gjykim. Prokuroria themelore me Hamdi Musën, me Hamdi Brahimin, e ka refuzuar. Kemi shku në gjykatë apel e ka refuzuar. Prokurori Oleksi, Danilo Sasarelli, ka bërë kërkesë për zbutje të jashtëzakonshme të dënimit. Për zbutje të jashtëzakonshme të dënimit. Për shkak se gjatë hetimeve që i ka kryer, ka pa se unë nuk e kam kryer vrasjen. Hetimet e reja tregojnë se Shkumbin Mehmeti nuk ka kryer vrasje. Ka qenë pjesëmarrës në vrasje, mirë po nuk ka kryer vrasje. Gjykata Supreme e Kosovës e ka refuzuar si të pabazuar kërkesën. Pavarësisht që prezanton fakte të reja, prokurori e Oleksit ka bëu me qëllim që me mujt na me vazhdu bashkëpunimin edhe në raste tjera. Edhe për shkak se ka gjetë prova, fakte, materiale, se unë Shkumbin Mehmeti nuk kam kryer vrasje. Gjykata Supreme e Kosovës, edhe gjykata tjera, janë tu më shantazhu mu. Ata për dinë se unë, ata në të njoftuar për para politikës dhe për në tokës, se unë nëse lirona muj me konë dëshmitar i vrasjeve tjera politike, edhe etnike, njëkohësisht. Edhe qëllimisht nuk janë të ma ullë të nimin, e as të ma kthy rastin në gjykim, edhe pse ka prova të reja, edhe pse prokuroria ka paraqitur prova, prokuroria më ka ka akuzuar, tash prokuroria po arse pas me akuzuar një gabimisht. Tash gjykata po atje e kanë dënuar herë dhe mos kemi nevojë u mirë me to. Në kohë është edhe mendimi i Charles Sardavi, që më thonë me shkrim, se ç'është parashtresa e dytë që e ka vënë dyre ka shumë në Supreme prokurori për zbutje të jashtëzakonshme të dënimit. Edhe dy herë më është kthye negativ. Apo edhe avokati kërkesë, po kanë kthyer negativ. Për shkak se nuk jenë të interesuar unë me konë dëshmitar në raste tjera. Sikur këtë kërkesë ta kërku prokurori njëjtë. Veç të kishë bodaj dikuj tjetër, nisim për një shaprovu. E një Shkumbin Mehmeti gjykatën e alarmën. Pse? Pse Shkumbin Mehmeti unë me konë dëshmitar, edhe që është kalzova, ku nuk kam pas kontakte me prokurorë tjerë, edhe muet në ardhje të zbarë shumë raseve tjera, edhe për atë arsye nuk dënë. Unë nuk muj me dhonë këtë deklaratat për derisa unë ndina jemi shantazhuar për gjykatën supreme. Unë nuk muj me dhonë deklaratat, po jemi shantazhuar se gjykata Supreme e Kosovës nuk e aplikon ligjin favor temin, edhe me ma ullë dënimin, me ma hiq vrasjen, se prokurori ka lyp ma hiq vrasjen, me ma lënë vesh në tim vrasje, edhe me ra dënimin minimum 20 vjetë bërë. Që më njëllë që dhe me konë mënyrë, këmohet e me unë deklaratat tjera. Unë nuk me unë deklaratat tjera dhe me shku në gjykatë, në gjithë në i kam 16 vjetë bërë, edhe rri izoluar, edhe nuk e shoh familjen time se 5 vjet. Sikur tek shkabo vrasjen, okay, shoh pranuar. E kam vrasjen, po duhet bashkë, nuk po duhet me ndihmë drejtësisë. Në rregull, nëse do drejtësia më fal diçka, mirë, s'do më fal. Ç'është tjetër. Po në po kërkoj drejtësi vrasjen tam. Gjykata nuk më jep drejtësi vrasjen tam, e çysh me besu unë që gjykata më bën drejtësi vrasje tjera. Kur prokuroria po thotë Shkumbini nuk ka kryer vrasje.